çdo udhtim i madh nis me një hap, me një hap të parë. Dhe çdo shpresë nis me një ëndër e cila bëhet realitet. Udhtimi ynë i përbashkët për të ndryshuar Shqipërinë fillon sot. Koalicioni ynë, Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka bashkuar të gjitha forcat për të garantuar që 25 prilli të jetë dita e ndryshimit. Pas 8 vite dështimesh, 8 vite premtimesh boshe, pas 8 vitesh ku Shqipëria ka mbetur vend numëro në të gjitha drejtime, ndërsa vendet ngjashme me ne kanë përparuar dhe janë përmirësuar, ka ardhur koha që të ndryshojmë. Ne do të sjellim ndryshimin. Gjatë javëve të fundit, unë jam takuar çdo ditë me ju, qytetarë të Shqipërisë, anë mban vendit. E shoh shpresën dhe optimizmin tuaj. E ndjej entuziazmin se bashkë me pranverën po vjen dhe dita e ndryshimit shumë pritur. Dëshirën tuaj të vërtet për të ndryshuar gjërat me të vërtet për çdo shqiptar. Me emrin tim, të Partisë Demokratike dhe të koalicionit ton, angazhohem se nuk do t'ju zhgënjej. Se do të punojmë së bashku, duke bashkuar gjitha forcat, për të sjellë një të ardhme të re dhe të mirë për çdo shqiptar. Ne e dimë të vërtetën. Njerëzit tanë janë të fortë, shqiptarët janë të fortë, Shqipëria është e fortë dhe plot me mundësi, por Shqipëria meriton një qeverisje të mirë. Një qeverisje që kujdeset për ju, në vend që të kujdeset për veten e saj. Ndaj, gjatë javëve të fundit, kam prezantuar planet tonat punës në të gjitha drejtimet. Për ekonomin, për arsimin, për shëndetësin, për turizmin, për luftën pa kompromis kundër krimit dhe korrupsionit, për kthimin e të rinjve në vend dhe ndaljen e katastrofës kombëtare të migracionit, për integrimin europian të Shqipërisë, pra në çdo drejtim, me anë të cilit fiton çdo shqiptar, fiton Shqipëria. Sot është një ditë historike, do ta quaja për Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partinë Demokratike, por më e rëndësishme do të ishte për gjithë shqiptarët, sepse bashkimi dhe konsolidimi i një koalicioni përfundimtar përballë një sekti kriminal në 25 prill do të jetë i domosdoshëm për të ardhmen e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, dhe sidomos të të rinjve dhe të rejave tanë.